Cecilade! Të rretë musti. Më pas të aeroplani është duket në basë të rrete. Musti nuk shikon më asgjë. Vetëm perden e bardhë të rreve. Sa emocionuese. Përsa arrim më në fund të mbire. Musti nuk u beson do të syve. Shikoni, mami, babi, shikoni sa të bukura duke në rretë poshtë diellit. Oh, thot babi, poshtë në tokë nuk mund të shohim diellin kur ka re. Por mire, ka gjithmonë diell gjatë gjithë ditës. Musti ishte lumtur dhe i emocionuar. Rret kanë forma të shumë llojshme. Një si varkë, apo si pemë. Dhe shiko, ka një që duket si zonja Breshka. A mendoni se mund të flodhuroj zonja Breshka? Përshëndetje, zotëri i vogël, po ndërron për rreth? Dëgjohet një zë i panjohur për të. Është thyardesa me uniformën e saj. Çfarë dëshiron të pish? Një gotë qumësht apo dëshiron një lëng frutash? Një lëng frutash, të lutem. Përgjigjet musti pak i turpshëm. Ja ku e ke, një lëng frutash. Merre edhe këtë, është për ty. Një libër ngjyrosje dhe lapsa me ngjyra. Faleminderit shumë, zonjë. Musti buzqesh. Shiko, mami, sa shumë aeroplane për të ngjyrosur. Asa mirë, musti. Me një herë punës. Kur ai hedh sytë sërish jashtë, të gjitha rreth janë zhdukur. Një poshtë ti duket oqeani, barkat dhe një ishull i madh në plazhe me rërë të parë. Musti ndjen aeroplanin tek sa spret. Zonja dhe zotrinj, jemi gati për uljen, thot sëri pilotit. Ku do të ulemi, babi? Pyet musti. Aty poshtë, mbi atë ishull i musti. Aty do të bëjmë pushimet tona. Jupi! Në plajsh busë oqeanit! Për pare se të dalë, musti do të shoh kabinën e pilotit. Ai nuk ka parë kur më para shumë drita dhe butona. Është e mrekullueshme! Piloti e përshëndet mustin me dorë dhe jep një aeroplan të vogël. Ja, tani mund të praktikosh të ngasësh avionin. Faleminderit, kapiten! Do të bëj shumë praktik! Mirupafshim, kapiten musti! Dhe që nga maja aeroplanit musti të rret. Shikoni, mami dhe babi, kur të rritem, unë do të bëhem një